Pretendimi Serbisë për të ndodhur ndarja Kosovës nuk do të ketë sukses, është i papranueshëm, por në arritjen e marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi do të punojmë që definitivisht të ndodhë njohja reciproke, formale, de facto dhe de jure në mes dy vendeve, si dhe Kosova në fund të antarësot në të gjithë organizatat ndërkombëtare duke përfshi organizatën e Kombeve të Bashkuara, pra nuk do të ketë ndarje, por do të ketë korrigjim të kufive që në kupton respektimin tani me të kërkesës e institucionalizuar të luginës e Preshevës me Kosovën. Korrigjim të kufive. Ndërkombëtarët janë duke na dëgjuar, ndërkombëtarët janë duke lehtësuar dialogun Kosovë-Serbi, Bashkimi Evropian me mbështetje plotë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vlerësoj se korrigjimi kufive Kosovë-Serbi dhe marrëveshja finale njohjes reciproke që do të ndodhë nëse kjo marrëveshje është e vullnetit të dy anshëm të palëve dhe një marrëveshje e balancuar dhe që në kupton win-win për të dy palet, atëherë askush nuk mund të jetë kundër. Shpresoj që nga muaj shtator do të kemi një dinamik 3, me aktive, me dinamike, një dinamike cila do të rezultoj me finalizim në një periudhë 4 dhe 6 muaj.